Po, dhe A gjëja më ka një interesante tendencë të është kush marxitësh? e fir... pse u firmos ajo marrëveshje? Pse Dritana Abazovic, që nuk e lidha asgjë me Serbin apo me të paktën themi nga identiteti i tij, të firmoste një marrëveshje që shtyhej për 30 vite, nuk e firmoste askush. Kjo, në shkrimi kësaj marveshje është nuk kuptua si një, nuk do të shohet të apërmen të fjallëmi, po ashtu Si tradhti e vlerësohet thonë me Malzi Mali si tradhti shqiptart. më i madhe që është bërë, që është bërë Mali të Zi, dhe është fakt që në shkrimin e saj e bëri kryeministri në largim, zoti Dritan Abazovic, gjë që vlerësohet se me këtë ka zhgënjur edhe atë elektorat që e fitoi me konceptin e tij qytetar, pra të bazuar vetëm në qytetarinë malajzeze, në qytetarët e Malizie, jo në ndasitë etnike në Serb, Malazia, apo edhe Shqiptar, pra ka humbur atë votues modern të Malizie, i cili me votimin e opcionit Dritan Abazovicit në ka pritur që të ketë një përkushtim ose një vëmendje më shumë në interesat e vetë shtetit Malajzi, duke nënkuptuar këtu edhe një rezistencë më theksuar ndaj ndikimit të Serbisë në këtë shtet. Dhe thirrjet për të dalë nga Ballkani i Hapur burojnë pikërisht nga ky opozicion dhe mendoj se janë edhe të arsyeshme edhe për shkak të ringjalljes vizimit të procesit Berlinit, një proces i cili nga 2020-a sikur nuk kishte asnjë aktivitet, pra nga samiti i Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit përndimon në Sofje, u hesht dhe sikur edhe shkoi në histori për shkak se ndodhen disa ngjarje edhe në Gjermani, po edhe Pa, në nivel ndryshimi i global, pra ishte qeverisë, largimi, pandemia pa. dhe ndryshimi i qeverisë atje, dhe nuk dihej nëse ky proces do të vazhdojë. Por tani, kur dihet se procesi i Berlinit do të vazhdojë edhe më fuqishëm dhe me më shumë fonde, atëherë mendoj se është e arsyeshme ajo thirrje e malajziasve që shteti i tyre të braktisë ose të mos kyçet në Ballkanin e Hapur, Por dhe mendoj se Ballkani i Hapur me këtë edhe humb edhe në peshën që kishte deri më tani.